Se zesht? Po dhe ideja ashtu e thot me ironi për mua e thot. Apo se fare, zero, si? Po le të thojnë, qa për të mëngona? E konga existon, e këmbojnë shtator, se këmbojnë qëtash. Me pas shkru në këtë mrena. Mora vesh. E shkon okej, unë këmbojnë shtator. E më mirë, okej. Edhe së është për ty? Ne, se s'ka gjë t'i vazhdo e thëmë. Po shtash sora fokuso. E mirë, jo, fokusoj. Po thuj, aktivizo. Po porri. Pa me thash, bëj qatë duash. Ok, fajnë dirit. Se me në gjemë në të vetë shumë minutë. Jo, vetëm kam, vetëm me një gjë kje kujdes. Ha? Edhe sot? Kujdes atë, kujdes atë, kujdes atë, kujdes atë. Edhe aktivizo, pra. Po bëj gjok kundër teje më sonë çka. Apo dolgo që po bëj nëse në kundër teje me qëllim? Po nuk, më than nuk bëhet, është nuk ka rroj zot që ka të bëjë. I kjo ta guva ta gjëra se është problemi që kurçojmë vezën, ja han vetë një tjetër. Po do të fola. Kjo më than që vezët të mbietoni. Po. Në mënyrë. Edhe, i mërë dhe një rjetë në basi e të të shoha që i bërë... Shumë interesant. I mërë një rjetë pasaj më shkone e ta dhe u në qene e do të vidi. Disa dvi, e disa e në bërë tani, tani duhet jenë shumë dhe. Po, ata janë të vinë atë. Se do të pasaj e të bërën të vajtë, do kanë e jenë nga Belina, i bërë dhe të bërën. Kam parë një dyqan Bëj qa duash të të flasë, ma vetëm do të shqipaj. Kjo është personale mes me i dhe te, jo për këtu në shpi. Konga së po për t'i nuk po, s'po them për këngën. Jo, jo, vazhdo për gjdo loj, në gjdo loj stense, si barke dhe si lojtare, si qa duash ti. Unë do thëja një gjithë që kështë të bëndë me marrëdhënien tonë. Po nuk ta them tani, sepse më ndërpreve dhe u shfaqe i bezdisur. Kështu që jo. Nuk ta them, vetëm do të shikoj. Ok, më mirë. Aha. Rina, dhe në në të rëgjë. Na vej qiko bigu, të lutëm o, të lutëm. Se kam prate, o me kam vetë, kam bajt duke vjetën dhe loj kam. Po në me këshime e fare dhe i duon, se kam që është me hojë si kjerë të sa njërë. Përveç matës, gjithë kam shpesira e adhurojnë të zotin e vetë. Kuse matës adhurojnë vetën. A e në prishtë të gjithë? Ha? Jo, më. E pësë po fërë? Ha? Pësë po fërë? Filova me falë më ndërpreve, nuk të flasë. Kjo se kusë po donë, fillon e... Që se më këndë ndërprejt në korë? Jo, përve se më ndërprejt u shfaqe i bestisë. Edhe? Së për qëndë info? Së ndjeve e pavlerësuar. O? Ku? Kur unë them dhe kujdes dhe qka? Po të të kujdes dhe qka në gjithë. Do hapë qëma. Njofin alë për njofin vetën, njofin... Oke. Ta shuzet pëlqej kështu si shenë? Asë njëri nuk të pëlqejnë në mënyrë absolute, gjithmonë ka vëmë për të përmërsuar. Gjithë? Dhe për shtatë. Po, veç më bërinë këndështime ato që me ta ma hirë. Cilën?
Tu se dije çfarë do thoja fare, se s'më le të mbaroj. Ma herët, të bëre. Ç'a thash? Edhe se mund ta bëj. Kur si bën mend ti çan fole? Mirë, mirë, okay. Mirë. Më së dovesh më kohë për tregon. Këtu jam. Qamë? Sepse jetë të në të kërë në të po, ata janë me jetojnë me krasën. Për krasën të tyre. Është një lori si kopej njërëzë. Vedem se ata kanë një gjë që ata e respektojnë lidhën, kurse njerëzit nuk e respektojnë lidhën. Dhe sidomos nga njerëzit, dhe është një rëndë të veçantë jashtë. Asnjëherë mos e bëj atë. Në rregull. Bardh. Cila? Ha? Huh?